mos kjaj, edhe djaloç ty po të tham qohu, janë dy fjalë të cilat Krishti i përdor në ungjillin e sotëm vetëm për një gjë, për me na shndrrua horizontin e jetës, sepse shpesh herë për shkak se nuk na ecin gjanat, për shkak të dështimeve, të planeve, të projekteve tona, për shkak të humbjeve apo aspekteve tjera, rrezikojmë me e kthy jetën si funeral. Rast i rënd murtor. Po sa është e drejtë me bë jetën të tillë? Kjo se i beson Krishtit dhe realisht janin zonin, atëherë lëna atë marrë të dyrt e realitetit tan, të jeta jote, të dyrt e situatave tuja të mylluna, edhe me pru jetën, me ripërtri jetën, me ta gjallnu jetën. Mos e ban jetën tënde një mort të vazhdueshëm, një funeral të vazhdueshëm. Nuk është e drejtë, nuk i bëj për këtë. Çohu, ty po të them çohu, është fjala që Krishti ta thot sot. Çohu për atë në gjanave që janë të bëmë ndaj si dekun edhe me kjo. Çohu se se meriton një gjatë të tillë.